Vendet që ne sot i shohim me admirim janë vendet në të cilat komunitetet shekuj më parë kanë pasur në qendër të vëmendjes dhe të respektit të tyre mësuesin dhe prishtin. Sot ne kemi një mësues të rënuar moralisht dhe të rënuar në syt e komunitetit. Sepse ne sot nuk kemi ende komunitet të cilit të jetë ngarkuar, të jetë kërkuar, të jetë vënë dispozicion edhe mundësia për të sjellë si i tillë në raport me dijen e fëmijëve. Nga ana tjetër, prindi është tërësisht jashtë. Dhe ajo që duhet bërë, qysh në fillim, është ndërtimi i një strukture tërësisht të re të menaxhimit të shkollës në nivelin e arsimit detyruar dhe arsimit mesëm, ku pa as më të vogël ndryshim, prindrit duhet të jenë bashkëpunëtorë dhe bashkëpërgjegjës të mbarvajtjes punëve në shkollë. Dhe ku bordi i përbashkët, i përfaqësisë së trupës mësimore dhe përfaqësisë së trupës prindërve, duhet të diskutojë dhe të marrë vendime të përbashkëta. E në të njëjtën kohë, çdo prind duhet informohet me shkrim në mënyrë sistematike për ecurinë e fëmijës vetë në shkollë. Është detyrim i shkollës që paguhet me taksat e prindërve, që ta respektojë prindin dhe t'i krijojë prindit kushtet për të qenë bashkëpunëtor dhe bashkëpërgjegjës në ecurinë e fëmijës. Ata që shkojnë në shkollë nuk mund të trajtohen as si një tuf delesh dhe as si një grup klientësh. Pa futur prindin në sistem dhe pa e kthyer procesin e rekrutimit mësuesve në një proces të bazuar mbi cilësinë dhe mbi kulturën e rezultatit, ne do të gjendemi më herët sa vonë në vitet që vijnë në një vend ku do të përballemi me plagët e një gjenerate të re që del nga sistemi e paformuar. Duke shkuar më tutje, nuk ka asnjë vend në Europë, por me siguri është shumë e vështirë, mbase jo e pamundur, të gjesh në planet një vend ku në dy shkolla që janë në distancë 1 kilometër nga njëra tjetra, dita e çlirimit të atij vendi është tjetër në njërën shkollë, tjetër në shkollën tjetër. Dita e çlirimit. Por të mos folur për shumë të tjera absurditete dhe dokra që u shiten fëmijëve si dije përmes të ashtu quajtur alter text, që është një pazar i madh i kontrolluar nga një grup njerëzish për përfitime financiare dhe që nuk ka lidhje fare me një sistem përgjegjësie kombëtare për atë çka ne u ofrojmë fëmijëve të këtij vendi. Edhe këtu do të na duhet bëjmë ndërhyrje shumë drastike dhe një reformë shumë rrisore, sepse nuk po përgatisim ushtarët e partisë shtetë, por kemi përgjegjësinë të përgatisim qytetarët e nesër në Bashkimin Evropian. Me
me referenca qarta, jo vetëm ndaj historisë përbashkët të këtij vendi të vogël, por ndaj historisë përbashkët të asaj familje të madhe ku ne duam të bëjmë pjesë me drejta të plota. Çka do të thotë se nuk kemi luksin që për përfitimin e një grushti njerëzish, qofshin klientët e sotëm, qofshin edhe pretendentët për qenë klientë nesërm, ne të lëmë më njanë mundësin e jashtëzakonshme që na jep familja europiane me tekste të filtruara nga shkencëtar, nga profesor me tituj të fituar dhe jo me tituj të blerë, nga një eksperiencë tërë europiane për t'ju dhënë fëmijëve tanë tekste të sajuara, duke arnuar përkthime të çala me dije të çala. Kështu që në raport me tekstet, ne do të ndërtojmë në Shqipëri një shkollë europiane dhe do të japim fëmijëve tanë dije si ato që marrin fëmijët e familjes përbashkët europiane, duke mos lejuar që gjithfarë plagjaturash dhe kopimesh groteske të kthehen në tekste shkollore dhe akademike me autor që shiten si original, por janë thjesht kopjatës të rëndomt. E njëta gjë vlen për arsimin e mesëm, por ende më shumë, sepse të arsimi i mesëm fillon një histori e re, fillon historia e përcaktimit të perspektivës në jetën e një njeriu. Sot ka vetëm një perspektivë, ose i papun, ose 5 vjet tjera në universitet për të shpenzuar kursimet e fundit prindërve dhe për të marrë në fund një diplomë pa vlerë. Ndërkohë që në fakt duhet ketë një perspektivë krejt tjetër, ose në arsimin profesional për të marrë një zanat, ose në universitet për të marrë një diplomë reale. Kjo qeveri, siç ka bërë me të gjitha në fakt, me arsimin ka zgjedhur një politik që për mua është antikombëtare. Është thik mbas shpine për atë që ky komb dhe ky vend do të jetë nesër në raport me vendet e tjera të Bashkimit Evropian. Ka zgjedhur që në kushtet kur nuk ka asnjë ide se si ta përballoj papunësinë rinore, atë papunësi që fillon pas marrimit gjimnazit, në kohën kur njeriu është i gatshëm, edhe fizikisht, edhe fiziologikisht përballet me punën, ta përballoj duke u thënë nxënësve shkojnë në universitet. Dhe duke shqyer kështu dyert e universiteteve, për t'i kthyer në fabrika diplomash, ku ata të cilët shkojnë në universitet, sepse kanë vërtet ambicie, dhe sepse vërtet e meritojnë që nesër të kenë një kualifikim më të lartë, merren peng nga gjithë mediokriteti i përgjithshëm dhe nga varfëria e aspiratave të universitetit, për shkak të një mase tjetër studentësh dhe studentësh që shkojnë aty sepse s'kan rrugë tjetër. Dhe kjo... Më falë një sekundë se... Dhe kjo qonë në një situatë në cilën ne vërtet kemi shumë më tepër juristë se çka Gjermania për kilometër katror, po duhet të kërkojmë në 1000 kilometra katror për të gjetë një marangos,
apo në 5.000 km katror për gjetur një hidraulik, apo në 7.000 km katror për gjetur një rrobaqepës. Dhe më pyesin mua se për gjatësinë që kam nuk gjej kollaj rroba të gatshme. Atëre është e domosdoshme që ne të themelojmë një sistem të besueshëm arsimi profesional. Është e domosdoshme që ne në bashkëpunim me sipërmarrjen të fillojmë të punojmë për kualifikimin e krahut punës. Sepse kjo është e lidhur me pushimin, por pushimi është i lidhur me investimet, por investimet nuk mund vinë në rast se krahu i punës është pa kualifikuar, sepse ndodh që të shohim sot në Shqipëri një situatë në cilën të kemi investime të huaja, ku për punë që fare mirë mund i bënin shqiptarët, merren punëtor të huaj. Po të shikoni çfarë ndodh në sistemin e naftës, është e paimagjinueshme që janë me qindra të huaj që bëjnë punë teknike, punë që i takon një arsimi të dedikuar profesional, ndërkohë që shqiptarët punojnë në sektorin e naftës në Kanada. Pra, është një rreth i tërë vicios nga ku duhet dalim, duke projektuar një politikë të re në arsim, me besimin se arsimimi është politika më e mirë ekonomike. Sot sfidat e mëdha një krize globale, që është një krizë papunësie rreth parë, pasi është dhe një krizë rritje ekonomike nga ana tjetër, bota e mençur i sheh si sfida që lidhen me rritjen e cilësisë dhe të natyrës së arsimit. Ndërsa ne, nga një anë e fshehim që ka krizë, bëjmë propagandë që jemi vetëm vend në botë që po bën surf mbi dallgën e krizës, dhe çështjet e mbartura, plagët e hapura, i lëm të majisen, me bindjen e thjesht që mbas meje le të bëhet qameti.